pse duhet glau krasin toka me këthy si shaj që s'përluftohet korupcionin? Po e mëtën burat fërra zemësyren që një 5 vjeti ka bone për procese gjithësore. Pasha Zotën, man faj është gjithësore saj njeri. Edhe në njeri tjetër, kush dhe qohë? Ki deputet tuti që shkojnë pa kufine për procese gjithësore. Hajtët këshyrim pëse është këso, pëse du të me zgjatë ka shumë, pëse s'mu dhe më ebë një epilogë, pëse po i mojnë njështë me vite e me vite. Mu menej që korupcioni e të natë këshia të këti venë e luftohen, nuk e boni gjithësore efikas që krynë punë, ja po, ja jo, je i fajqem, je i pa fajqem, është një afat kohor, ta ebë një përgjigje. Po s'mohen njështë në pak kufine për të procese, të i bo monstru, nështë adhe jonë, a mo jepja përgjigje ndikur, mos e len pak kufi. Unë më kujtohet kur ja ka fillu që kjo rastja është mësyles. Nuk e kom për ato kushokonaj, as kush është në aspekt të tjera, kontributëve ti për liri. A mo vërtit, një rast nuk mund me shku në pak kufi. Në bot, i kinja 3 muja, 6 muja, 9 muja, e merë vlo fakturën. Ja je i fajshem, nëse je i fajshem, je kaqë për këto, ja shqet, që në shvi. Tu të na, ka një që në përsekutu, edhim, edhe rastin e Zotit Limaj, e rast e tjera, kur së nalë procesi. Duhet me kalu një logik të re, gjysoj që është edhe shvim.